Po ndiqni Scan Live, do të shkojmë tani në panajirin Automotive Fair Albania edicionin e dytë. Kam në lidhje të drejtë për drejtë Ernilda Luzin, gazetaren e Scan Live. Ernilda, një ditë e bukur me diell shoqëron në panajirin sot, ë? Po, Jenida, ndodhemi në pallatin e kongreseve, ku po zhvillohet dhe panajiri Automotive Fair Albania. Sot është dhe e dyta mbajtjes së këtij panajiri, është paralajmëruar që të zhvillohet nga data 26 tetor deri më datën 29, ku do të zhvillohen aktivitete të ndryshme, të larmishme dhe ky panajir ka bërë së bashku të gjithë aktorët, pjesëmarrës, subjekte, por edhe biznesmen të shumë, të cilët do të shërbejnë dhe si një urë ndërlidhëse bashkëpunimi midis prodhuesve dhe investitorëve. Një vëmendje e veçantë i është kushtuar edhe do të kushtohet gjatë diskutimeve, forumeve që do të mbahen në mjeteve elektrike në mënyrë që të nxisë dhe të ndërgjysoj të gjithë individët, qytetarët që të përdorin këto mjete elektrike në mënyrë që të shkaktojnë sa më pak ndotje në mjedis. Po ashtu ky event përfshin të gjithë kategoritë e moshave, duke filluar edhe që nga fëmijët, sepse do të ketë dhe hapësira ku do të promovohen dhe siguria rrugore. Shoh që ndodheni jeni e shoqëruar me zotin Sokol Duma, i cili është përfaqësuesi i drejtorisë së përgjithshme të shërbimit transportit rrugor, po ashtu është përgjegjës edhe për mbarvajtjen e këtij edicioni të dytë Automotive Fair Albania. Zoti Duma, ju përshëndes. Si ka nisur panajiri sot? Si është kjo ditë? Përshëndetje, faleminderit. Di mbrëmjen e djeshme pam që kishte shumë atmosferë dhe pjesëmarrje, po. Po, e vërtet, interesi ishte shumë i madh. Është hera parë që bëhet një panajiri këtyre për masave në qendër të Tiranës. Edicionin e parë zhvilluam në një hapësirë jashtë Tiranës dhe natyrisht këtë vit ndihet diferenca e madhe në vëmendje. Këtë vit ndihet diferenca në vëmendje, në fakt e përmenda edhe mbrëmjen e djeshme kishte pjesëmarrje të qytetarëve dhe kishte vende ose spote të ndryshme për interesat të ndryshëm qytetarësh, pra për ata të cilët duan të investojnë, për ata të cilët janë të interesuar për klimën, për një ekonomi të gjelbër, edhe për ata që janë të apasionuar pas makinave. Në kuadër të gjitha këtyre targeteve të caktuara, agenda sot si është? E vërtet, thjesht një parantezë me që ju e përmendët, panajiri ka një fytyrë të shumë fishtë, nuk është thjesht ekspozim i mjeteve të reja, makina, automjete apo motor. Ka shumë ekspozues që kanë aksesorë të ndryshëm, por ka edhe produkte digjitale të reja që ofrohen për industrinë automotive. Përpos kësaj ka një seksion edukativ të posaçëm, jo vetëm për sigurinë rrugore, për fëmijët, për përdorimin e rrugës, por edhe për të rriturit që duan t'i afrohen përdorimit makinës si drejtues mjeti. Dhe pjesa më interesante është aktivitetet motorsportive që ndodhin dhe rreth përqark panajirit. Sot kemi një ditë të mbushur me evente, fillojmë me Tirana 24 orë, një gare endurance off-road që zhvillohet rreth përqark Tiranës. Zgjat 24 orë, siç e thash, fillon në sheshin Nën Tereza dhe përfundon ditën e nesërme po prapë në sheshin Nën Tereza. Kemi garën dual track me mjet elektrike, një garë në stilin Race of Champions me eliminim direkt, ku 16 kripe sfidohen me makina të ndryshme elektrike. Kjo është një nga risitë e këtij panajiri, është hera parë që zhvillohet një garë e tillë në Shqipëri dhe shërben edhe në kuadër të qëllimit përgjithshëm të panajirit për promovimin e mjeteve ekologjike. Dhe mbyllim darkën me një drift show që do jetë goxha spektakolar. Pra, sot është një ditë që ndërkohë kemi shumë e ngarkuar. Nesër përsërisim të njëjtën adrenalin, por edhe më të ngjeshur dhe me evente edhe më spektakolare. E fillojmë ditën me një garë supermoto që është realisht do t'ia këshilloj kujdo që është dashamirës dhe i apasionuar të vit ta ndjek. Mbyllim garën Tirana 24 orë me një ceremoni spektakolare dhe fillojmë garën Tirana Grand Prix, një perimetër piste prej 2 km rreth e përqark Pallatit Kongreseve, ku 50 makina ndërmjet formula historike Porsche dhe Ferrari moderne do të sfidohen për të arritur kohën më të mirë. Mirë, Zoti Duma, në këtë moment, ku ndodheni? Pra, shoqeni rrethuar nga
makina. Pak më shumë informacion për çfarë shërben kjo hapësirë ku ju jeni pozicionuar tani. Çfarë ofron? Patjetër. Atëherë, panajiri këtë vit ndjek një formulë ndryshe nga era tjetër. Ekspozimi bëhet indoor në pjesën e Pallatit të Kongreseve, ku është hapësira premium ose më luksoze, dhe outdoor e lidhur nëpërmjet një ure tek Sheshi Italia, përpara stadiumit Air Albania. Kjo është hapësira e vërtetë e ekspozimit, ku koncesionarët e automjeteve dhe motomjeteve kanë mundësinë të përfaqësojnë më së miri numrin e modeleve dhe markave të tyre. Rreth për çfarë kemi koncesionarë motomjetesh dhe automjetesh, siç e thash, një fokus i veçantë këtë vit do jetë tek motomjetet. Për këtë arsye, të gjithë përfaqësuesit e motomjeteve në Shqipëri janë të pranishëm, jo vetëm si koncesionar, por edhe ato që kanë kurse të ndryshme në lidhje me eksperiencat e përdorimit motorit. Zoti Duma, nga ana tjetër, shoh që kemi një fokus veçantë edhe te motomjetet këtë vit, po di që ata që po na ndjekin në këtë moment janë shumë të interesuar për takuar edhe pilot vendas përveç tyre edhe pilot të huaj. Tani në disa informacione që un kam, ka më shumë se 200 aktorë ndërkombëtar që kanë ardhur për panajirin Automotive Fair Albania për këtë edicion të dytë. E vërtet, kjo është në tërsi si përfaqësues të markave që ekspozojnë dhe si pilot pjesëmarrës. Vetëm për garën e ditës së nesërme në darkë kemi rreth 60 pilot të huaj që marrin pjesë në Tirana Grand Prix. Është hera e parë, siç thash, që zhvillohet një event të tilla për masave në Shqipëri, një cirkuit qytetas prej 2 kilometrash. Por kjo nuk është vetëm kaq, kemi, siç thash, edhe shumë përfaqësues të huaj, biznese të ndryshme të industrisë automotive, të cilët besoj që fal panajirit do të ndërveprojnë me biznese. Kemi nga Ferrari apo Gabon? Kemi përfaqësues të Ferrarit? Kemi edhe nga Ferrari, patjetër kemi një përfaqësues kishim të pranishëm mbrëmë në darkë gjatë hapjes zëvendës presidentin e Pininfarina, një nga kompanitë më të mirënjohura që kanë dizenjuar disa nga makinat më të bukura në botë, gjë që ishte edhe realisht nder ta kishim pranishëm. Dhe kemi përfaqësues të industrive më të mëdha realisht. Mirë, dakord, nga ana tjetër dua ndalem pak edhe te çfarë ju keni vëzhguar edhe gjatë organizimit të panajirit, po edhe përgjatë ditës së djeshme, edhe në këtë pjesë të parë të ditës së sotme. Interesi shkon i qytetarëve, shkon më së shumti te makinat e reja, makinat e bukura, makinat hibride, apo kanë interes për të shfletuar një herë të shkuarën, pra për të shkuar te zona retro? Të them të drejtën, panajirit i ofron të dyja mundësit. Pra kemi një zonë historike në hyrje të panajirit, kur këtë vit, këtë edicion, qytetarët e Tiranës mund të shohin nga afër disa nga mjetet më ekskluzive historike. Pjesa më e madhe e tyre formula që kanë marrë pjesë në kompeticione shumë prestigjioze, por është edhe mundësia që në hapësirën e ekspozimit shohin mjetet më të reja hibride dhe elektrike, veçanërisht elektrike, ku është edhe fokusi i industrisë automobilizmit për vitet e ardhshme. Mos harrojmë se nga viti 2035 në Europë nuk do lejohen më mjetet me motor termik, pra do jetë mundësia vetëm e përdorimi një makine elektrike, kështu që orientimi është drejt asaj rruge edhe në Shqipëri. Kjo natyrisht ngjall interes të madh për qytetarët. Zoti Duma, ne kemi parë në fakt që aktiviteti ka qenë, ka pasur pjesëmarrje të lartë. Edhe një pyetje të fundit, a pritet sot me qënë se është e premte, nesër është shtunë, a presim të vi në Tiranë nga qytetet e tjera për ndjekur panajirin? E vërtet, kjo është edhe arsyeja pse panajiri zhvillohet në 4 ditë, pjesërisht gjatë javës për të mundësuar takime business to business për pjesëmarrësit dhe gjatë fundjavës që të afrohen jo vetëm qytetarët e Tiranës për të parë dhe për të ndjekur nga afër aktivitetet dhe panajirin, por edhe ata që mund të vinë nga qytetet e tjera. Kështu që patjetër presim të ketë prurje të mëdha qytetarësh. Mirë, Zoti Duma, unë ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe uroj që sot të shkojë gjithçka në formën e duhur, edhe pse jam e bindur që kështu do të jetë, do të ketë edhe shumë pjesëmarrje jo vetëm nga Tirana, por edhe nga qytetet e tjera. Faleminderit për këtë lidhje dhe suksese në zhvillimin e mëtejshëm të aktivitetit. Faleminderit juve. Po dëgjoj që ka filluar edhe atmosfera festive, ka filluar edhe të ketë muzikë. Të lutem do doja të shikoni pak disa plane së bashku nga aktiviteti.